Jo, më shumë për opinionin, për të kuptuar që kë në këtë vend, ne faktikisht për arsye subjektive, që lidhen më shumë që lidhen më shumë me korupcionin, do më thënë, për të berë korupcionin më të më të fort, për të marrë shumë a më të majme, për t'i grabitur shqiptarët me qëllim që ata drejtsin tablinin dhe këta njerëzit e prokurorizet gjyqësorit, të më thënë, të ashisnin drejtsin në këtë vend, pra ta benin pazar Roskoveci, këta arritën që atë gjë që ishte, të më thën, me renda në masat e sigurimit dhe të jash zakon shmen, si që është arresti me burg, pa afat, e bend të zakonshme dhe duke patur këtë kërcenim, qofshin fakir fukarejnë, po qofshin edhe bota e lartë e krimit, pra për të shmangur arrestin me burg, ata detyroni që ta blinin këtë ma sigurimi të këdrejtësia dhe drejtësia, gjyqësori, shqiptar, prokurorët të këti vendi, e shisnin shtrejnë këtë, këtë malë, në thojnë za. Po saqërisht prokurorët, Se po të flasim për masat e sigurimit, kërkesa e aresit me burg pa afat, bet nga prokurori. Dhe, kër e bejnë prokurorët, do më thënë, që kërkojnë këtë mas, gjukata ka drejt edhe e zbut, do më thënë, situatën. Do më thënë, mund të japi dhe ares shpije, mund të japi dhe detyrim para qitje dhe masa tjera. Por, kur masa e prokurorit është me ullët, Gjukata nuk e ngret dot, nuk e rrit dot. Do më thënë, po të kërkoj prokurori arres shtpije, gjukata nuk e bëndot arres me burg pa afat. Po të kërkoj prokurori detyrim para qitje, gjukata nuk e bëndot arres shtpije. Pra, kjo është regulli. Edhe duke qenë e til, pra situata, këta, si që u thash, merë edhe mbush burgjet e Shqipëris, edhe fakir fukaraj, ishe i detyruar të shiste dhe shtpin, për ta blerë faktikisht masën e sigurimit arrest me burg, sepse nëse linde atje një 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 tuf në shtëpi, pa ndim edhe i vetëmi që punon të e shky person, atër e i thotë në djallë vavë do shesë diçka që ta fitoj, do më dhe mos të më japin arrestin me burg, që të punoj e të mbaj familjen, dhe onë këtë drejtim. Edhe kjo ka kryuar një shqecim komptar, në fakt. Kjo është në viti 92 edhe më mrapa, kjo ka qenë fenomen masiv dhe këto fenomen e po e vuaj me dhe sot. Kje mendja gjyktarve edhe prokurorve u shko në rath par të ka jo e jash zakonshmi, atë e ka resti me burg. Por është ma sigurimi, edhe ma sigurimi do të thotë që derisa do më thënë të jetohet qeshtja, deri sa të shkoj qeshtja për gjyq, deri sa të jepet i vendim gjyqsor i formës prerë, do vlerësoj, duhet marë ndaj këti personi një masë sigurimi, apo nuk duhet marë? Dhe qfarë masë e sigurimi duhet meret? Ka plotë qeshtje, që qështjet janë përfunduar, do më thënë, vetëm e materialin që i qonë policia prokurorisë, dhe prokuroria e këthe në akta kuzja qonë gjukatës, e shprovuar krimi, nuk ka nevoj me për të marë provat të tjera, edhe qështja, do më thënë, mund të gjukohet me të provat që janë marë, dhe nuk ka nevoj fare të marë shma sigurimi. Atere, skepse e merë masën e sigurimit, skepse i mbush burgjet e Shqipërisë me të paraburgosur, a më shumë që një paraburgosur, kosën e ka jashtë zagonisht që e mbajmë në budget i shtetit. Dhe e bëra këtë hyrje për të thënë që edhe ndaj Arbër Maltezit, edhe ndaj funksionarve tjerë të lartë të këtij vendi, në rast se nuk egzistojnë ato tre kushtet për të dhenë arestin me burg pa afat, mos e jep, se ma sigurimi eshtë, jep edhe detyrimi për paracitje, jep edhe garanci pasurore, jep edhe ndalimi për dalja shtetit, jep në fund-fundit edhe, fund edhe arestin në shpi, por nuk e shë thenë që t'ja për shpa tjetër arestin me burg. Tani në rastin e jam arë për Maltezit, a du ishtë dhenë masa dhe du ishtë kërkuar arest me burg pa afat? Unë vjërsoj që kë në kuadrin e asaj që si ka ecur praktika, qëfar precedenti kemi kryuar, edhe qëfar standarte kemi kryuar, a i duhet vejnë burg pa afat. Pra, këtë masigurimi sigurimi i zhëdhen. Pse? Sepse kemi futur edhe kemi dhenë masën e arrestit me burg pa afat, edhe njerëzve që kanë bërë gjera jashtë zakonishtë vogla në krasim me këtë krim të math, që është korupcion, pasivë, dhe që është pastrimi produkteve që rrjedhin i krim. Kemi dhënë domethënë burg pa afat edhe për 4 gram ashash e tjera. Atëherë si mundet? Pse duhet ta ulim pjacën tani ndryshe për atë fakirin me 4 gram edhe ndryshe për këtë? Pse ulëm pjacën? Pra, pra në këtë drejtim e kanë fjalën që ë në në raport me me standardet që kemi ndërtuar, çdo njeri do të thotë që ja, aty e ka vendin në burg pa afat. Kurse, unë do thoshja, marë në raport me të tjerët janë në këtë grupë, në këtë strukturë kriminalje, se kjo është një një, do më thënë, duam, zduam të pranojmë, është një grupi strukturuar kriminal, të cilit spaku nuk për i bjen kokë dhe nuk për e merë, edhe për nenin 333 dhe 334 për kompleksin partizani, si kurse duhet të marri dhe për tjerat, se këtu nuk është problemi vetëm që është krujë ministri, që ka, ka një ser vendimarjesh, në kundështime kushtetutën e Shqipëris dhe me ligjet e tjera të vendit dhe që ka kryuar bazën ligjore për të berë bërë kuj korupcion, edhe për të bërë edhe pastrimi i produkteve që rjedhi nga krimi. Por pastia pas kërë ministrit e shë ministri financave, pas ministrit financave që e kanë bërë këtë uh, aferë korruptive dhe janë bashkëpundore, e ministri mbrojtjes, e shëfishtapit për gjishëm të ushtëris, e shë ministri ekonomis, uh, janë ata që i kanë patur dhe tyrë, do më thënë, dhe kanë patur në vartësin e tyre uh, sporti në këtë vend, ministria e rinis dhe sporteve, e tjera, do më thënë, janë disa që duhet jenë bankën e të akuzuarve, sigur se duhet jetë në bankën e të akuzuarve, në të grupë strukturuar kriminal, edhe o erdë Bjulluk Bashi, i cili për të ndëshkuar personin që i beri barikad, edhe nuk donte që të besh kjo aferë korruptive, dhe nuk pranoj që të nënshkruante të dorzimin pa kushte të një pasurie publike, si që e kompleksi partizani, tja jalëshoje dikuj që me dokumentet falsifikuara, të partë e ti ishin shpronsuar dhe i këshin marë lekët, dhe kjo tani me dokumentet falsifikuara, e ben si kura jo e shpron e ti, kur ajo e shpron shtetë, dhe kjo për ta mbyllur gojnë e këti zerit fuqishëm dhe të zerave tjera tjetë, parolacit e tjera, a që të qonë kontrol, a të qonë kontrolin e vetë brendshëm, për të bërë presion dhe nga anë atjetër edhe shkarkoj nga punate, pra e shënë rolin e ndimësit edhe kjo, të terë këta pra, po të mere raport me Jamarë për Maltezin, këta janë shumë të rëndësishëm në kryerin e krimit, janë këta që e kanë favorizuar dhe që ja bënd të mundur që ta bej aferën korruptive Jamarë Maltezi. për Maltezin. Për po i dhe detyrim parakitje Sali Berishës në rasin konkret edhe të mozdali ja shtetit, dhe të japësha me burg pa afat Jamarë për Maltezin, eshtë disproporcioni madhë, Të kundër të nduhet bëjnë një arrest me burg pa fat për berishën, këti mund të jepje një arrest shpije në rasin konkret. Por jo të të bëhet miren bishti nga skipari, kështu që kjo ndodhi. Dhe spak faktikisht të nuk e beri. Dhe a beri kërkesin gjukatës për burg pa fat. Në regullë. Edhe gjukata e shkallës par, vlerësoj që duhet ta pranon të kërkes në spak. Dhe pranoj. Ta një qeshtja shkojnë gjukat në apelit. Në gjukatën e apelit, gjukatë e apelit e ka tër drejtën e zotit që ja ka dhe në ligji, kjit që të kërkojnë të gjithat vendosin ndryshimin e masave të sigurimit. Ajo mund të japi edhe diturim paracite në ares me burk pa afat, oh. mund të japi edhe ares në shpi, si që dha e tjera me radhe. E ka të drejtën e zotit, ta se ja jep ligji. Po problemi është, mbiqë bazë mbi shparime juridike ligjore dhe mbi që ndershmëri profesionale ti e ben një veprim të ti. Në rrasin konkret, në rrasin do të zbatoheshin i kriteret ligjore dhe do thuesh, do thonë kjo gjyqtarja që rezik për uh, të bërë një krim tjetër më të rend, kjo person nuk e ka me. Po. Prova nuk i zhduk do të me ky, sepse provat janë martë gjitha dhe qeshtja e shetuar plotësisht janë të gjitha këto aty. Nga ana tjetër, në rrasë e asaj, do i kryojsh bindja absolute me prova që kërës ka rezik të arratiset, atërë mund të amerte një vendim të tjilë. Por ajo faktikisht nuk e ka bërë një gjithë të tjilë. Asaj mendja i ka shkuar të këpara ajo e ka pare këtë qeshtje. Dhe përsëri unë këtu bëj një parantez, ju të gjuat dje, që doli këshill i lartë gjyqësor dhe bëndethirje medjave e të gjithë tjerve që mos mos përgojoni dhe mos shantajoni qovë gjyqëtaren e shkallës parë që i dha këtë mas sigurimi qovë dhe këtë gjyqëtaren e apeljet që e zbuti këtë mas sigurimi. Në rath par kjo këllegjeja jo këshill i lartë gjyqësor e para nuk duhet bëhet e gjallë kur preken të tila interesa që kanë të bëjnë dhe me atë e vetë. Sepse në një farë mënyre, ne nuk kemi pushtet, uh, pushtet uh, të kontroluar gjyqësorë. Sepse këllë gjëja, thuaj se është inexistente. Këllë gjëja nuk e kryen rolin dhe funksionin e vetë. Këllë gjëja, para se të bejt dhe primet të kësaj natyre, ajo punë në parë që duhet bende urgent, do ishte kjo, që do thëriste atë gjyqëtaren atje, që dha këtë vendim në gjukatë në kolegj, në gjukatë në apelit posaqëm, dhe do t'i thoshte, më i zonjë, ne nuk po i futemi e këtë dhe mirë vendimi, se këtë dhe mirë vendimi, se këtë dashkoj gjukatë e lartë, edhe ne në këtë moment nuk shprejemi do të tani se jemi organ, që u gjukojmë juve, edhe jemi organ, jemi pushtetë, do më dhe që i kontrollojmë punën tuaj e tjera, por në një gjenë u e kuptojmë, ti, kur ishe në konflikt interesi, kur ti ke blerë shpi atje të kjo, uh, të maltezi, si nuk të shkoj mendjan e para që ti thosh e kretarit gjukatës që të më falësh, po kam konflikt interesi, pse, sepse kam blerë një shpi atje, dhe duke qenë që kje kam blerë një shpi, do përgojohem, do thonë që kjo, e po e gjukon këtë qeshtje dhe mori një mas më të but, sepse ka blerë shpin atje, pra dhe të lutem, unë të rhikjem, edhe të të rhikishe ajo vetë, Nuk e bënë ka legje e këta thëresi e ti thotë, po dalë më zeshë moral e një gjë atilë. Duhet të bënje, moralisht ishë në regullë. Kryetari mundet mos të miraton të toshe jo, se shpenges ligjore kjo, vazhdoj gjukimin, zonjë. Po të ishe e pasë se e bërë një gjëtë të tilë dhe kryon tani edhe besu shmëri se jenë gjyhtare të ama me apelit dhe të ketë besim popli, po edhe perceptimi, themi që kemi njerë serios aty, kja jo, sa e pa që ishtë kofik interesi me njerë dha dorheqen. Ajo nuk e bën një jetë tillë, nuk e bën këtë kërkesë për dorëheqje. Jo vetëm nuk e bën këtë kërkesë për dorëheqje, por nga ana tjetër thellohet edhe më tej. I vete në dorë tani çështja e sekuestrimit pas pasurive të maltezit. 15 pasuria i thot hiqet sekuestrua. Edhe mban përsëri kjo si gjyqtare. Dhe jo vetëm e mban si gjyqtare kjo. Po shikoj ku si vazhdojnë paturpsia, Ti e bere edhe masën e sigurimit më të butë. Dhe u përgojove gjithandej, dhe u përfole për këtë veprim që kë i bere. Tani, kur të vjen kjo, e sekuestros, be e këti gjenë që kë nuk bëre në të parën të dytën. Do më dhenë, thuaj kërëtari gjukatës, ore, kam konflikt interesi, mase unë nuk e pash me vëmendje e në parë, po tani doli hapur kjo doli sheshtit, deri sa doli sheshtit, unë kërkoj të japë dorheqen nga kjo, edhe këtë drejtë si gjujtarë, që të japë është dorheqen. Ajo nuk e jepë dorheqen, por pret që të thotë prokurori i spakut, që i zonjë jebë dërheqje sepse kë jo përjaçtimin të në kërkoj, sepse ti ke konflikt interesi, kërkoj përjaçtimin, para përjaçtimi dhe shdërheqja, Dorekjen e ke ndorë ti si gjyqtar, priashtimin e kam dorun si prokuror që kërkoj ndajteje. Pse ti e lejon vetën që mund të kërkoj priashtimin, kur mund të korigjohet kjo gje? E këtu të ndërhyj ke legjeja edhe që ti, ti bejtë gjyhtar, të bejtë përgjejshëm këta gjyqtar, që të mos jenë gjyqtar të hurit e edhe të litarit edhe të miksive e të klaneve të tyre, të lidhura edhe me ke legjen, e të mbështesin njeri tjetrin në të kejtë drejtsiz Shqipëris, e në të kejtë të këti vendi, por të bëjnë atë djegje e shparimore e dukshme e të tjera. Ajo gjyhtare faktikisht, tani do pritet kje nesër të vendosi, apo sot, të vendosi gjyhtarja tjetër që do shikoj kërkesën e prokurorit spakut që duhet jetë kjo as duhet jetë, quhet konflikt interesja nuk quhet, ajo gjyhtarja mu të konzëroj që edhe nuk quhet, sepse ligji ka të përsaktuara qartë Po, në që shkallë është, po ajo, konflikti interesi do më dhenë kur meret konsiderate e kur nuk meret, dhe ata mund të argumentojnë atje nesër ajo gjyhtarje këtë do kërkoj përja e saj dhe ka drejt në zotit se a nuk meret me supozime, për po do meret me qa do ketë atje prova, edhe të thotë që kjo e ka bler me qmimin normal. Në fakt me qmimin normal e a nuk e ka bler, ma dje, ma dje, Spaku i ka gjitha mjetet në dorë, të gjitha llojit të mjeteve në dorë që shikoj, e ka blerë as ka blerë fare, apo e ka marr falas, edhe gjoja ka blerë. Le shikoj si i pagoj parat. Qoftë edhe me atë çmim që është qesharak, po edhe atë çmim çesharak e ka paguar as e ka paguar. Ku? Në çmë mënyrë? Me smiet. Me dokument bankar. Ku ka shkuar? Ka e xhiruar me të vërtet? Ka shkuar kjo në llogarinë e maltezit apo s'ka shkuar fare? Apo vetë maltezi ja dha atë shumë edhe gjoja pagoj kjo, e tjera me rakë. Këto a problemi që spak duhet i hetoj, edhe tjetë në regullë edhe me vetën e vetë, por edhe me të tjeret. Në një situatë tjilë pra, me gjithë se mund të kishim një vendimarje të pjekur dhe që do të merësh, do të thuesh që të shkoj në rest shtpije Maltezi, sepse ka këto rrethana përveç tyre që nuk ka rrezik e tjera gjua thashun juve, po intelektual, në bota e, e, e akademike, profesoratit vjene, tjera më radhë, edhe për hirtë kësaj, do më thënë gjithë kësaj situate, derisa të hetohet e të përfundoj hetimi edhe derisa vendimi gjukatës të i formën e prerë, që kë kjo do vejnë bur